Shifrat e vdekjeve në Shqipëri në vitin 2020 janë rritur me rreth 6000 vdekje më shumë nga mesatarja e disa viteve me radhë. Duke krahasuar që nga viti 2014 e këtej, mesatarja e vdekjeve në Shqipëri ka qenë rreth 22000 vdekje në vit. Ndërkohë që këtë vit kemi 28000 vdekje, një rritje thuajse 30%. Kjo rritje sigurisht është e lidhur në mënyrë të drejtë për drejtë me pandeminë nga COVID-19, një fakt që është vërtetuar dhe në mjaft vende europiane, të Bashkimit Evropian dhe jo vetëm, por problemi kritik qëndron se Shqipëria, nga pikpamja zyrtare, qeveria e Shqipërisë ka raportuar rreth 1200 vdekje në krahasim me 6000 vdekje që kanë ndodhur e që lidhen në mënyrë të padiskutueshme me pandeminë. Pra, kemi shumë qartë një situatë ku shifrat e vdekjeve fshihen, edhe vërteta fshihen. Kohën parë, në dhjetor të këtij viti që shkoi, opozita bëri publike që shifrat nuk raportoheshin me korrektesë. Dhe pikërisht pas këtij denoncimi, edhe vetë shifrat zyrtare u rritën me 200%. Por, realiteti na tregon që këto shifra janë mjaft më të larta se sa kaq. Po thuajse 6 herë më të larta. Kujt i intereson kjo fshehje e vërtetës? Kjo fshehje e vërtetës i intereson vetëm qeverisë së propagandës që ka zaptuar zyrat e shtetit shqiptar.